nous quand tiens indicum pré subjecte de politique de nous comme leu tiens indicum zate de pré subjecte tiens chez comme ta cou de prata sie de publicis cu fan de ru subjecte vec anti lider in che nous quand bo pressione politique fies partiate per tëm udhëzu ose të tiru të veproj në kundërshtim me atë që ka jonë përcaktimet e mirë. Në qëse do kishit presion nga partia, atër do ishte gjë serioze, kam përshtypjen. Po, po qka është për kritë tjetra që bëhet me presion? Po. Qka është tjetë nëse nuk është presion për të thy kretarën e parlamentit, sepse dhe mund e kemi të mblidhe me gjithë ne për sërish të rivendosin parlament. Pa, letë gjithë, letë mblidhe. Qëmë si të mblidhe. Mos një pra ju e quani në formë gru shteti, në qovë se ata e bëjnë këtë gjë, thoni që është gru shtet, apo jo? Gru shtet është kur gjë tjetër në rëla. Mandat për të përfaqësu në parlament je popli në vota. Nuk e api partit politike ku dëmbri dhe ndikut aqe me thanë se mundemi me bo këte ose atë. Popli je mandat. Parlamenti është i poplit, është organ, parlamenti i definuar në kushtetut, organ përfaqësus i qytetarëve. Nuk është organ përfaqësues nuk e di kujt, i qytetarëve. Po. Autoriteti u takon qytetarëve. Qytetarët japin mandat për 4 vjet. I cili mund të zgjatet vetëm mandati që është aktiv mund të zgjatet nëse në ndërkohë në periudhën e zgjedhjeve në 90 ditët e fundit shpallet gjendje jashtëzakonshme ose lufte. Mandati nuk mund të shkurtuaj kërkush për posë procedurë me vendim gjithësor ose në dorëheqje personale çdo një deputet. Çdo një deputet lirshëm ka votu me 16 shkurt për të akthy mandatin qytetarit. Dhe ka mbaru e drejta e përfaqësimit, vendimarrjes dhe ligjvënjes dhe kontrollit. Ka drejt më deputeti të bën këtë. Deputeti është administrativisht deputet për të gëzuar të drejtat administrative statusore deri në verifikim mandatit të ri. Mirë, dakord, edhe një mendim, kur mendoni ju që duhet mbajnë zgjedhjet parlamentare, zotë Gjaferi, edhe ta mbyllim? Ka kushtetut, kushtetut e ka përcaktu regullat, duhet zbatojnë regullat. Po, por... Përpajnë takim liderët me zvetit të koordinojnë. Po, për këtë do ketë edhe takim liderës të... Ne të vendosim kur dhe jetë. Procedurat janë të caktume, kushtetut, në liqë, nuk ka... Ska të mendoj unë, s'ka të mendoj unë, atë që e ku pas obligime kam bërë. Mirë, pra... Unë kam bërë vendimi për shpas zgjedhjet, asë kam pas vlerësim, asë kam pas paralajmërim, asë kam pas mendim, se të ndodhe gjendje jashtëzakonshme. Pra ndë kushtetut dhe thënë gjendje jashtëzakonshme, nëse ndodhen gjendja, në situatë kur parlamenti nuk mund funksionuar, kompetencat i drejtojnë kryetari i shtetit. Ky është përcaktimi kushtetues. Kryetari i shtetit atë e zbaton dhe në momentin e parë që do t'i krijojnë kushtet për të mbledh parlamenti, në rastin tonë duhet të ketë zgjedhje që të mbledhet parlamenti, politikisht është mirë. Si që morën vesh 6 muaj para, që në tetore, keni parasysh, në tetore liderët u morën vesh. Po. Tetori. Po, te Pendarovski. O, 20-21 të torë, kur ishim? Po. Që u morën veshtë të Pendarovski, se nuk kemi morë datë për Evropë, nevoj ka të dorëzojmë mandatin, shkojmë zgjede dhe të verifikojmë mandat të ri për të në tregu poplin që fa rrugët hecim.